السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल बदरी सहाबा का मैं जिक्र कर रहा हूँ. Këto ditë kam rrëfyer historinë e sahabëve të Bedrit. Në histori dhe transmetime, jeta e disa sahabëve pasqyrohet imtësisht, por ka edhe nga ata që përmenden vetëm kalimsi. Megjithatë, për shkak të pjesëmarrjes së tyre në luftën e Bedrit, ata gëzojnë një status dhe një pozitë të veçantë në historinë e Islamit. Prandaj meritojnë të përmenden qoftë edhe me pak fjali. Emrat që i kam zgjedhur sot, pra emrat e sahabëve, shumica prej tyre janë të tillë që dihet shumë pak për historinë e tyre. I pari që dua të cek është Subej bin Qais bin Aisha radhiyallahu anhu. Disa kanë shkruar emrin e babait të tij si Hesha ose Aisha. Ai ishte prej ensarve dhe i përkiste fisit Khazraj. Nana e tij quhej Khatija bint Umar bin Zaid. Subej kishte vetëm një djalë që quhej Abdullah, por edhe ai vdiq në moshë të vogël. Nuk kishte fëmijë tjetër. Gruaja e Subejit vinte nga fisi Banu Khazra. Ubada bin Qais dhe Zaid bin Qais ishin vëllezërit e tij. Hazret Anis bin Qatada radhiyallahu anhu u martirizua në luftën e Uhudit. Sipas disave, emri i tij ishte Enes, por kjo nuk është e vërtetë. Muhammad bin Ishaq dhe Muhammad bin Omer gjithashtu kanë shkruar emrin e tij si Anis. Në fushën e Bedrit, ai luftoi trimërisht kundër mosbesimtarëve bashkë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, ndërsa ra dëshmor në luftën e Uhudit. Sipas një transmetimi, ai ishte martuar bashkë me Khensa bint Hidam radhiyallahu anhu. Ai gjithashtu nuk kishte lënë asnjë pasardhës. Hazret Mulail ibn Webrah radhiyallahu anhu është sahabiu tjetër. Ka transmetime të ndryshme lidhur me emrin e tij. Për shembull, Ibn Ishaku dhe Ebu Naimi janë referuar me emrin Mulail ibn Webrah bin Abdul Karim bin Khalid bin Ajla, ndërsa Omeri dhe Kelbi
i janë referuar me emrin Mulail bin Webrah bin Khalid bin Ajla, pra duke fshirë elementin Abdul Karim. Ai gjithashtu i përkiste Benu Ajlanit, i cili ishte dega e fisit Khazraj. Ai mori pjesë në luftën e Bedrit dhe Uhudit. Ai ishte martuar me Zaid bin Nadla bin Malik dhe nga kjo martesë lindën Zaid dhe Habibe. Mulaili gjithashtu njihet si Khalid ibn Ajlan. Sipas një transmetimi, Mulaili radhiyallahu anhu mori pjesë në luftën e Bedrit dhe po ashtu në të gjitha luftrat e tjera të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Nofel ibn Abdullah bin Nadlah radhiyallahu anhu u martirizua në luftën e Uhudit. Sipas disa historianëve, emri i tij i plot ishte Nofel ibn Tha'laba bin Abdullah bin Nadlah bin Malik bin Ajlan. Ai mori pjesë në luftën e Bedrit, ndërsa ra dëshmor në luftën e Uhudit. Sahabiu tjetër është Hazrat Vedia bin Amru radhiyallahu anhu. Ibn Kelbi ka shënuar emrin e tij të plot si Vedia bin Amru bin Yasari bin Auf, ndërsa Abu Masheri i ka quajtur Rifa'a bin Amru bin Jurad. Ai i përkiste fisit Banu Juhayna, i cili ishte aliat me Banu Najjar. Vedia bin Amru radhiyallahu anhu mori pjesë në luftën e Bedrit dhe Uhudit. Hazrat Rabia ibn Amru ishte vëllai i tij. Pastaj është sahabiu tjetër Hazrat Yazid bin Munzir radhiyallahu anhu. Hazrat Yazid bin al-Munzir bin Sarah bin Khannas bënte pjesë në fisin Khazraj. Ai mori pjesë në betimin e Aqabas. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur vëllazëri midis Yazid bin Munzirit dhe Amir bin Rabi'as. Yazidi radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit dhe Uhudit. Kur ndroi jetë, ai nuk kishte lënë asnjë pasardhës. Vllai i tij Makir bin al-Munziri kishte marrë pjesë gjithashtu në zotimin e Uqbas, po ashtu kishte luftuar në Bedr dhe Uhud. Sahabiu tjetër është Hazrat Kharija ibn Khumair al-Ashjari radhiyallahu anhu. Historia tregon emra të ndryshëm që i atribuohen këtij sahabiu. Ibn Ishaku është i mendimit që ai quhej Kharija bin Khumair, ndërsa Musa ibn Uqba e ka quajtur Haritha ibn Khumair. El-Vakidi e ka pakzuar me emrin Hamza bin Khumayr. Po ashtu ekziston një polemik rreth emrit të babait të tij. Disa e quajnë Khumair, kurse të tjerët i referojnë si Jumeira apo Jumair. Megjithatë, të gjithë pajtohen se Kharija radhiyallahu anhu i përkiste fisit Ashja, i cili ishte aliati i Banu Khazrejit. Vllai i tij, i cili mori pjesë në luftën e Bedrit, tokme të quhej Abdullah bin Khumair. Pastaj kemi jetëshkrimin e Hazrat Suraqa ibn Amru radhiyallahu anhu. Hazrat Suraqa ibn Amru radhiyallahu anhu bënte pjesë në grupin e Ansarve. Emri i tij i plot është Suraqa ibn Amru bin Hansa al-Ansari radhiyallahu anhu. Ai ndroi jetë në muajin Jamadul Awwal të vitit 8 të Hijretit. Nana e tij quhej
Atila bint Qais, Suraka I përkiste fisit të nderuar të Ansarve, Banu Najjar. Ka një mos përputhje lidhur me pranimin e Islamit, sipas disa historianëve, ai pranoi Islamin para mërgimit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ndërsa sipas të tjerëve kjo ndodhi pas hijretit. Profeti alayhis salam kishte vendosur vllazëri midis Suraka bin Amrit dhe Nehja bin Amrit. Ai kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit, Uhudit, Handekut dhe Khayberit. Po kështu ai e shoqëroi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në marrëveshjen e Hudaybiyas, si dhe në umran e Kazas. Hazret Suraka radhiyallahu anhu ishte për atyre sahabëve të zgjedhur që ishin të pranishëm në beslidhjen e pemës. Pra në Beit Ridwan ai nuk la pasardhës. Dhe ai kishte ndruar jetë në vitin e 8 të hijretit në luftën e Mautas. Sahabiu tjetër është Hazret Abbad bin Qais radhiyallahu anhu. Ai gjithashtu kishte ndruar jetë në vitin e 8 të hijretit në luftën e Mautas. Ka një mos përputhje lidhur me emrin e tij. Ai përmende edhe si Ubada bin Qais bin Aisha, ndërsa emri I gjushit të tij shënohej edhe si Absha. Hazret Abadi ishte xhaxhai I Abu Dardait. Abadi radhiyallahu anhu ishte bashk luftëtar I të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit, Uhudit, Handekut dhe Khayberit. Ai ishte pranishëm edhe në marrëveshjen e Hudaybiyas dhe ishte martirizuar në luftën e Mautas. Sahabiu tjetër është Hazret Abu Zayyah bin Thabit bin Nu'man radhiyallahu anhu. Hazret Abu Zayyah bin Thabit bin Nu'man radhiyallahu anhu ndroi jetë në vitin e 7 të hijretit. Sipas një transmetimi, emri I tij I plot ishte Omer bin Thabit bin Nu'man bin Umayya bin Imr al-Qais. Ndërsa në një burim tjetër ai shënohej si Nu'man bin Thabit bin Imru al-Qais. Megjithatë, ai njihe më shumë me nofkën e tij Abu Zayyah. Ai mori pjesë në luftën e Bedrit, Uhudit, Handekut dhe në marrëveshjen e Hudaybiyas. Ai u martirizua në vitin e 7 të hijretit pas sulmit të një qifuti I cili e goditi me një mjet të mpret, duke ia qarë kokën. Hazret Ansa radhiyallahu anhu është sahabiu tjetër. Ai kishte rënë dëshmor në luftën e Bedrit, por sipas disa historianëve, ai jetoi deri në kalifatin e Hazret Abu Bekrit radhiyallahu anhu. Ai ishte një sklav me ngjyrë, I cili ishte liruar nga I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në histori ai përmende me emrin Ensa apo Abu Ensa, ndërsa sipas të tjerëve ai njihe me nofkën Abu Mesruh. Hazret Ensa kishte pranuar Islamin qysh në fillim të thirrjes, ndërsa mërgoi në Medinë në kohën e hijretit. Ai ishte mik I Saad bin Khathames radhiyallahu anhu. Vepra më e pëlqyer e Ensas radhiyallahu anhu ishte të shërbente të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra I pëlqente të shërbente profetit sallallahu alaihi wasallam, kishte një besnikëri të skajshme ndaj profetit alaihi salam, saqë I kërkonte leje edhe për të ulur, pra edhe kur I duhet të ule, ai kërkonte leje për profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai e shoqëroi profetin në luftën e Bedrit. Sahabiu tjetër që do të rrëfehet është Hazret Abu Kabsha Salim radhiyallahu anhu. Hazret Abu Kabsha Salim radhiyallahu anhu njihet me nofkën Abu Salim. Ai ndroi jetë në kalifatin e Omerit radhiyallahu anhu. Sipas transmetimeve, ai njihet edhe me emrin Sulaim apo Selma. Ai ka qenë një sklav persian
derisa e çliroi I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai kishte lindur në tokën e Ausit, ka transmetime të ndryshme lidhur me origjinën dhe përardhjen e tij. Sipas tyre ai duhet të ishte nga Persia, Dausi ose edhe nga Meka. Ai pranoi Islamin pothuaj në zanafillën e tij. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam dha urdhër për të mërguar në Medinë, ai mërgoi bashkë me të tjerët. Ai luftoi në të gjitha betejat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kur mbriti në Medinë, ai I ndenjë pranë Kulthum ibn al-Hidam radhiyallahu anhu. Ndërsa sipas një burimi tjetër, ai kishte qëndruar te Saad ibn Khaythama radhiyallahu anhu. Hazret Abu Kabsha radhiyallahu anhu ndroi jetë në ditën e parë të kalifatit të Omerit radhiyallahu anhu më 22 Xhamadiul Thani në vitin e 13 të Hijretit. Sahabiu tjetër I cili do të rrëfehet është Hazret Marsad ibn Abi Marsad. Hazret Marsad ibn Abu Marsadi radhiyallahu anhu ndroi jetë në vitin e 3 të Hijretit. Ai ishte bedriu, pra kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit, që aleat me Hamza bin Abdul Mutlebin dhe kishte luftuar bashkë me baban e tij. Pranoi Islamin në periudhën fillestare dhe kishte mërguar në Medinë pak para luftës së Bedrit. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur vëllazëri midis tij dhe Hazret Aus bin Samitit radhiyallahu anhu. Në ditën e Bedrit ai u shfaq në fushë në kalin e tij Subul. Ibn Ishaku ka shkruar që Hazret Mersadi radhiyallahu anhu ishte kryekomandanti I asaj njësie ushtarake që I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte dërguar në drejtim të Regjiut. Megjithatë, sipas burimeve të tjera, kjo njësi udhëhiqe nga Asim ibn Thabiti radhiyallahu anhu. Ngjarja e martirizimit të tij përshkruhet kështu: Fiset Benu Ezel dhe Qarah u shtiren para profetit sallallahu alaihi wasallam sikur kishin pranuar Islamin dhe I kërkuan disa mësues musliman për edukimin fetar. Tani nuk dihet saktësisht se I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ai dërgoi Hazret Marsad ibn Abu Marsadin si komandant të njësisë ushtarake apo Hazret Asimin radhiyallahu anhu. Kur mbritën këta në vendin Rëgji, mosbesimtarët e Benu Hezilit I zhveshën shpatat. Ata deklaruan që nuk duam t'ju ekzekutojmë, por thjesht duam të marrim shpërblesë banorëve të Mekës. Ne zotohemi që do t'ju mbrojmë jetën. Hazret Marsadi radhiyallahu anhu, Hazret Khalid radhiyallahu anhu dhe Hazret Asim radhiyallahu anhu nuk besuan fjalët e mosbesimtarëve dhe dhan jetë duke luftuar. Hazret Abu Marsad ibn As bin al-Husayn al-Ghanavi radhiyallahu anhu. Ai ndroi jetë në vitin 12 të Hijretit. Ai njihe edhe me epitetin Abu Hasan. Ai kishte priardhje nga Siria. Ai gjithashtu pranoi Islamin në fillim dhe pas lejes së mërgimit ai u shpërngul në Medinë. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam krijoi vëllazëri midis Abu Marsadit dhe Ubada bin Samitit radhiyallahu anhu. Kur Abu Marsadi dhe djali I tij Marsadi radhiyallahu anhu mërguan në Medinë, ata qëndruan në shtëpinë e Kulthum binul Hadam radhiyallahu anhu. Ndërsa sipas disa burimeve ata dy kishin qëndruar pranë Hazret Saad bin Husaimit radhiyallahu anhu. Hazret Abu Marsadi radhiyallahu anhu shoqëroi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam të gjitha betejat e tij. Abu Marsadi radhiyallahu anhu shquhe në historinë e Islamit. Kur Hazret Hatib bin Abu Belta'a radhiyallahu anhu për të shpëtuar familjen e tij në Mekë, kishte shkruar një letër drejt banorëve të Mekës për t'i paralajmëruar ata për planin e profetit sallallahu alaihi wasallam për të sulmuar Mekën. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte lajmëruar nga veprimi I Hazret Hatibit. Prandaj ai menjëherë nisi tre kalores për të ndaluar atë grua që mbante këtë letër. Këta sahab
përmbushën misionin e tyre dhe zbuluan atë letër. Pra ndaluan atë grua dhe zbuluan atë letër. Një prej këtyre kalorësve ishte Hazret Abu Marsad radhiyallahu anhu. Hazret Ali radhiyallahu anhu ka transmetuar që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam urdhëroi Abu Marsadin al-Ghanavi, Zubairin dhe mua për të nisur me njëherë drejt Roza Khakit. Ai gjithashtu na tha që aty do të gjenim një grua prej udhëtarëve e cila ka fshehur letrën e Hatib bin Abu Belta'a drejt udhëtarëve të Mekës. Kjo është transmetuar në Buhari. Ai gjithashtu ka transmetuar një thënie profetike, pra Hazrat Abu Marsad ibn As bin Hussein ka gjithashtu transmetuar një thënie profetike e cila shënohet në Muslim dhe Tafsir al-Baghvi. Ai rëfen se e ka dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë që mos qëndruni në përvarre dhe mos u falni para tyre. Ky sahab ndroi jetë në kohën e kalifatit të Abu Bekrit radhiyallahu anhu në vitin 12 të Hijretit në moshën 66 vjeçare. Sahabiu tjetër është Hazrat Salit bin Qais bin Amr bin Ubaid bin Malik radhiyallahu anhu. Hazrat Salit bin Qais bin Amr radhiyallahu anhu kishte ndruar jetë në vitin 14 të Hijretit. Emri i tij i plot është Salit ibn Qais bin Amr bin Ubaid bin Maliku. Salit bin Qaisi dhe Abu Sirma radhiyallahu anhu pas pranimit të Islamit kishin thyer idhvet e Banu Adiin bin An-Najarit. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mërgoi në Medinë dhe mbriti në qytet në Medinë në deven e tij, çdo fis kishte dëshirë që profeti sallallahu alaihi wasallam të qëndronte në shtëpinë e tij. Deveja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam mbriti pranë shtëpisë së Banu Adis. Ata ishin daje e të dërguarit të Allahut, sepse nëna e Salma bin Amru bin Abdul Muttalib i përkiste këtij fisi. Atëherë Hazrat Salit bin Qaisi dhe Abu Saliti dhe Usaira bin Abu Kharija tentuan u munduan të ndaluan deven, por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam urdhëroi: "Lëreni deven time. Sot ajo drejtohet nga Zoti. Ajo do të ndalet atje ku dëshiron ajo." Pra, ajo do të ndalet aty ku dëshiron Zoti. Hazrat Saliti radhiyallahu anhu mori pjesë në luftën e Bedrit, Uhudit, Handekut, si dhe në betejat e tjera të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai ra dëshmor në vitin 14 të Hijretit në kohën e kalifit Umar radhiyallahu anhu. Sahabiu tjetër është Hazret Mujaddhir bin Ziyad radhiyallahu anhu. Hazret Mujaddhir bin Ziyad radhiyallahu anhu ishte martirizuar në luftën e Uhudit. Al-Mujaddhir ishte nofka e tij që do të thotë burr i bësh, që do të thotë një burr i bëshëm. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi vëllazërinë midis Mujaddhirit dhe Aqil bin al-Buqairit, ndërsa sipas një transmetimi tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur vëllazërisë midis tij dhe midis Uqasha bin Mihsinit radhiyallahu anhu. Hazret Mujaddhiri radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit dhe Uhudit. Sipas Ibn Ishaqut, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte porositur për të mos prekur Abul Bakhtariun, sepse ai i kishte ndaluar njerëzit nga përndjekja e profetit sallallahu alaihi wasallam në Mekë. Ai edhe vet kur nuk i shkaktonte vuajtje profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte prej atyre njerëzve të pakt të cilët kundërshtuan marrëveshjen e Kureshve për të vendosur embargo ndaj Banu Hashimit dhe Banu Muttalibit. Kur Hazret Mujaddhiri takoi Abu Bakhtariun, ai e njoftoi që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte dhënë mbrojtje, por Abu Bakhtariu, i cili po dilte nga Meka, ishte shoqëruar me një shok, Junada bin Meliha, nga fisi Benulisi.
Abu Bekhtariu e pyeti Mujazirin, si do të veprohet me shokun tim? Hazret Mujaziri ju përgjigj, vallahi i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka dhënë urdhër vetëm për ty, prandaj nuk do ta falim shokun tënd. Abu Bekhtariu i përgjigj, po që keni vendosur ashtu, nëse do të vdesim bashk. Nuk mund të pranoj që gratë e Mekës të flasin rreth meje që unë braktisa shokun tim për të shpëtuar veten. Kështu ata të dy vendosën të luftojnë dhe Hazret Mujaziri e ekzekutoi Abu Bekhtariun. Kur Mujaziri vizitoi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai i tha: "Pasha Allahun, i cili ju dërgoi me të vërtetën, unë insistova që Abu Bekhtariu të dorëzohej e unë të silja atë para jush, por ai nuk pranoi. Ai luftoi me mua dhe unë e vrava." Fëmijët e Mujazirit radhiyallahu anhu jetonin në Medinë dhe Bagdad. Sipas rrëfimit të Abu Waides, në luftën e Uhudit, ata tre martirë që u varrosën së bashku ishin Mujazir bin Ziyad, Numban bin Malik dhe Abbad bin Hassas. Në një transmetim thuhet se Enisa bint Adi shkoi te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O profet, djali im Abdullahu, i cili kishte luftuar në Bedër, ka rënë dëshmor në Uhud. Kam dëshirë që ai të varroset pranë shtëpisë sime, që ta kem afërsinë e tij." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ja pranoi kërkesën dhe vendosi që Abdullahu dhe shoku i tij Mujaziri të varrosen së bashku. Kështu trupat e Hazret Abdullahut dhe Hazret Mujazirit radhiyallahu anhum u mbështollën me një batanie dhe me një deve u transportuan në Medinë. Abdullahu ishte i shëndosh dhe i bëshëm, ndërsa Mujaziri ishte trupholl. Sipas një rrëfimi, kur trupat u zbritën nga deveja, ata të dy kishin të njëjtën peshë dhe njerëzit, pra sahabët që ishin të pranishëm, u habitën. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u shpreh që veprat e tyre kanë vendosur barazin midis tyre. Hazret Hubab bin Munzir bin Jamuh radhiyallahu anhu, ai kishte ndruar jetë në kohën e kalifatit të Omerit radhiyallahu anhu. Ky sahab shoqëroi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit, Uhudit, Khandekut, si dhe në betejat e tjera. Ai shfaqi trimëri dhe qëndresë shembullore në fushën e Uhudit. Hazret Sahibzada Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka shkruar rreth tij në librin Sirat Khatamun Nabiyyin. Ai shkruan: "Vendi ku ishte zbritur ushtria muslimanëve nuk ishte i përshtatshëm nga ana luftarake." Hazret Hubab bin Munziri e pyeti të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam: "A keni zgjedhur këtë vend sipas shpalljes hyjnore apo thjesht me strategjinë ushtarake?" I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj: "Nuk kam pasur ndonjë porosi për e Zotit. Nëse dëshironi të më jepni ndonjë sugjerim apo ndonjë mendim, mund të më thoni lirisht." Hazret Hubabi radhiyallahu anhu i tha: "O i dërguari i Allahut, mendoj se ky vend nuk është i përshtatshëm. Do të jetë më mirë nëse zbresim pak më poshtë dhe zëm Krojin afër ushtrisë së Kureshit. Unë e njoh atë vend. Uji i Krojit është i mirë dhe i bollshëm." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pëlqeu këtë sugjerim dhe me që ushtria armike ishte zbritur më tan kodrës dhe Kroji ishte i lirë, muslimanët përparuan dhe e zuan ujin, siç shprehet edhe në Kur'an. Kroji nuk kishte ujë të mjaftueshëm dhe muslimanët ndjenin mungesën e ujit. Veç kësaj, aty ku ishte vendosur ushtria muslimane që shkretinore dhe muslimanëve nuk u qëndronin këmbët gjatë manovrimeve ushtarake. Por Zoti u ndryshoi situatën. Ndërsa natën rashi dhe muslimanët bën disa pellgje për të mbledhur ujë. Po ashtu nga shiu u ngurcua ranishta, tani muslimanëve nuk u rëshqisnin
këmbët, ndërsa toka e mohuesve ishte kthyer në balltë shqitëse. Madje edhe uji i mohuesve u ishte turbulluar nga shiu. Hazret Ibn Abbasi radhiyallahu anhu ka thënë që atë natë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam i zbriti Gjibrili alayhis salam dhe i tha që ai dim që i kishte dhënë Hubabi radhiyallahu anhu ishte i drejtë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e përgëzoi Hubabin se mendimi i tij ishte i zgjuar. Në luftën e Bedrit, Hazret Hubabi radhiyallahu anhu mbante flamurin e fisit Khazraj. Ai ishte 33 vjeç kur mori pjesë në këtë luftë. Hazret Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka shkruar në veprën e tij Sirat Khatamun Nabiyin rreth kësaj ngjarjeje. Ai shkruan: kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mësoi përmes lajmtarëve për afrimin e ushtrisë së Kureshve, ai menjëherë dërgoi Hubab bin Munzirin radhiyallahu anhu, një prej sahabëve të tij, që të mësonte numrin dhe forcën e armikut. Ai gjithashtu e kishte porositur që nëse armiku do të ishte më i madh në numër dhe fuqi dhe situata duke e rrezikshme për ushtrinë muslimane, atëherë ai nuk duhet të fliste me askënd, por të njoftonte vetëm profetin sallallahu alaihi wasallam kur ai do të ishte i vetëm. Me qëllim që të mos përhape panik në ushtrinë muslimane, Hazret Hubabi radhiyallahu anhu shkoi fshehu Razi dhe brenda pak kohe ia përshkroi profetit sallallahu alaihi wasallam gjithë situatën e palës kundërshtare. Yahya bin Saadi radhiyallahu anhu ka transmetuar që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kërkoi besimtarëve mendim lidhur me çështjen e Banu Qurayzas dhe Banu Nazirit, pra të këtyre dy fiseve hebre. U ngrit Hazret Hubab bin Munziri radhiyallahu anhu dhe tha: ne duhet të zbresim pranë kështjellave të tyre me qëllim të ndjekim lëvizjet e tyre dhe të mbikëqyrim ata. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vlerësoi mendimin e Hubabit dhe veproi sipas tij. Ai, pra Hubabi radhiyallahu anhu, kishte ndruar jetë në periudhën e kalifatit të Omerit radhiyallahu anhu. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte ndruar jetë, muslimanët u përballën me një situatë të paparashikuar. Në atë kohë, Hazret Abu Bekri radhiyallahu anhu me shumë zgjuarsi dhe largpamësi i qetësoi muslimanët. Ai së pari madhroi Zotin e lartësuar dhe mandej tha: ai që ka adhuruar Muhammedin le të di se ai ka ndruar jetë, dhe ai që adhuronte Allahun le të di se Zoti Allahu është i gjallë, i përjetshëm. Pastaj ai lexoi këtë ajet: innaka mayyitun wa innahum mayyitun. O Muhammed, sigurisht që ti do të vdesësh një ditë dhe ata gjithashtu do të vdesin. Pastaj lexoi këtë ajet: wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Muhamedi është vetëm një i dërguar dhe të gjithë të dërguarit para tij kanë ndruar jetë. Nëse vdes ai ose vritet, a do të ktheheni ju mbrapsht? Kushdo që kthehet para, nuk i bën kurfar dëmi Allahut, dhe Allahu do t'i shpërblej mirënjohësit. Sulejmani ka rrëfyer që duke dëgjuar këto fjalë, të gjithë shpërthyen në dënes. Ensarët u mblodhën në shtëpinë e Banu Saada dhe takuan me Saad bin Ubadan. Ata propozuan që një kryetar të emërohet prej ensarve dhe një kryetar të zgjidhet prej muhaxhirëve. Hazret Abu Bekri, Omer bin Hattabi dhe Abu Ubaida bin al-Jarrah radhiyallahu anhum gjithashtu shkuan atje. Hazret Omeri radhiyallahu anhu mati të thoshte diçka, por Abu Bekri radhiyallahu anhu e ndaloi atë. Hazret Omeri radhiyallahu anhu lidhur me këtë ngjarje ka thënë që ai kishte mbledhur mendimet dhe donte të mbante një fjalim të zjarrt. Ai mendonte se Abu Bekri radhiyallahu anhu nuk mund të shprehe me aq elokuencë e patos, por kur nisi të fliste Abu Bekri radhiyallahu anhu, ai mbizotroi çdo kënd me urtësinë e tij. Gjatë fjalës së tij, Abu Bekri radhiyallahu anhu shpreh: ne jemi udhëheqës, ndërsa ju jeni këshilltar.
Hubab bin Munziri radhiyallahu anhu kundërshtoi këtë dhe tha: "Jo, pasha Allahun, kurse si jo, ne kurrë nuk do ta pranojmë këtë. Një lider do të zgjidhet nga Kureshët dhe një lider do të zgjidhet nga Ansarët." Pra, një nga muhaxhirinët dhe një nga Ansarët. Hazret Abu Bekri radhiyallahu anhu tha: "Jo, udhëheqës jemi ne, kurse ju jeni këshilltar. Kureshët kanë embërsi mbi të gjitha fiset e tjera. Nga preardhja ata janë arabat më të vjetër. Prandaj bëjini bet Omerit apo Abu Ubaidas." Hazret Omeri radhiyallahu anhu e kundërshtoi këtë dhe tha: "O Abu Bekr, ne ju bindemi, ju jeni udhëheqësi ynë, ju jeni më i miri ndër ne dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju ka dashur më shumë se çdo kënd." Me të thënë këto fjalë, Omeri radhiyallahu anhu e shtrëngoi dorën e Abu Bekrit dhe bëri bet. Pasti të gjithë i u bindën Abu Bekrit radhiyallahu anhu dhe u zotuan para tij. Hazret Hubab bin Munziri radhiyallahu anhu ka transmetuar një hadith të famshëm. Ai rëfen se Hazret Jibrili alayhis salam i zbriti të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Cilën do të pëlqeni për veten o profet? Që të qëndroni në këtë botë afër shokëve tuaj apo të ktheheni te Zoti juaj drejt premtimeve të kopshteve me dhunti të pashteshme?" E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i pyeti sahabët: "Më thoni mendimin tuaj." Ata ju përgjigjen: "O i dërguari i Allahut, na pëlqen të qëndroni pranë nesh, që të na lajmëroni rreth dobësive të kundërshtarëve, të kërkoni ndihmë Allahut kundër tyre dhe të na mësoni nga detyria hyjnore." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mu dretua mua dhe tha: "O Hubab, çfarë ke? Pse nuk flet?" Atëherë i thash: "O i dërguari i Allahut, zgjidheni atë që ka pëlqyer Allahu për ju." Atij i pëlqeu mendimi im. Sahabiu tjetër është Hazret Rifah bin Rafi' bin Malik bin Ujlan radhiyallahu anhu. Hazret Rifah bin Rafi' bin Maliku radhiyallahu anhu ishte ndër sahabët Ansar. Ai ndroi jetë në fillim të sundimit të Hazret Amir Muawiyes radhiyallahu anhu. Ai një edhe me nofkën Abu Muadh, që ishte pra emri i djalit të tij. Nana e tij quhej Umme Malik bin Abi bin Selul, e cila ishte motra e kryetarit të hipokritëve Abdullah bin Abi bin Selul. Hazret Rifai radhiyallahu anhu mori pjesë në zotimin e pemës, pra në beslidhjen e pemës. Ai e shoqëroi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në të gjitha betejat e tij, përfshir luftën e Bedrit, Uhudit dhe Handekut. Ai mori pjesë në betin Redvan, pra në beslidhjen e pemës, dhe kishte edhe vëllezër Halad bin Rafi dhe Malik bin Rafi. Pra kishte edhe dy vëllezër. Djali i tij, Hazret Muazi radhiyallahu anhu, ka transmetuar nga babai i tij, pra nga Hazret Rifa bin Rafi radhiyallahu anhu, se ai dhe babai i tij ishin ndër sahabët e Bedrit. Hazret Jibrili alayhis salam erdhi te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Çfarë pozite u jepni sahabëve të Bedrit ndër muslimanët e tjerë?" Profeti alayhis salam u përgjigj: "Musliman të shkëlqyer." Jibrili alayhis salam i tha: "Kështu edhe ata engjë janë të shkëlqyer që morën pjesë në luftën e Bedrit." Kjo është transmetuar në Buhari. Si kishin marrë pjesë engjët në këtë luftë? Hazret Sayyid Zainul Abidin Shah Sahibi ka shpjeguar këtë çështje në komentimin e tij të Buhariut. Ai shkruan: Allahu madhërisëm ka thënë në Kur'anin famëlart: "Idh yuhi rabbuka ila al-malaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan." Kujto kur Zoti yt i shpalli engjët: "Unë jam me ju, andaj forcojini ata që besuan, unë do të shtyje frikë në zemrat e atyre që mohuan, andaj goditini në qafë dhe në të gjithë gishtërinjt." Fjalat dharbul a'naq, pra goditje në qafë,
dharbu rikab, goditje në nyje, dhe dharbu kulle banan, pra goditje në çdo gisht, nënkuptojnë një goditje të fuqishme që nuk i shmanget objektivit. Prania dhe shfaqja e engjëve në disa transmetime të ngjashme të këtij kapitulli është në trajtën e keshfit, pra të vizionit. Po ashtu, edhe luftimi i tyre është i tillë që u përshtatet atyre, e jo me shigjet dhe shpaca. Engjët roken me të parit shpirtëror e jo me sy fizik. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, sahabat e nderuar si dhe evliatët e Allahut i kanë parë ata. Si luftojnë engjët? Ishte pikërisht përmes indikimit të engjëve që krerët e Kureshit u tërbuan aq shumë nga ngjarja e Nehlas, saqë kjo ngjarje u bë shkaku i luftrave pasardhëse, në të cilat u vërtetua dekreti i Allahut për shkatrimin e mohuesve Kuresh. Metoda e engjëve dhe mënyra e luftimit të tyre janë unike dhe ndryshe nga ne. Vendosja e armikut rreth kodrës në një rafshnallë shkretërinore, ndërsa zbritja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në lugin të ulët, fshehtësia e sasisë së vogël të numrit të vogël të ushtarëve musliman, nga vështrimi i armikut, grumbullimi i reve dhe rënja e shiut, goditja precize e çdo objektivi nga shigjetat e sahabëve që rezultonte fatale për kundërshtarin, shfaqja e kaosit dhe rrëmujës në radhën e armikut, frymëzimi dhe disiplina e muslimanëve, të gjitha këto ishin rezultati i ndërhyrjes së engjëve, të cilët Allahu i Madhërisëm ja kishte lajmëruar të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam me këto fjalë: iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Kujtojini kohën kur i kërkonit ndihmë Allahut dhe ai ju përgjigj: unë do t'ju ndihmoj me mijëra engjë, ushtrit e të cilëve do të shtohen njëra pas tjetrës. Vërshimi i mjeteve fizike që u shkaktua nga pranimi i lutjes profetike ka një bashkërenditje të çuditshme dhe të habitshme dhe një shqyrtim i vëmendshëm i të gjitha elementeve tregon që një ushtri i pallogaritshme e engjëve po vepronte në prapasken. Kush e nxori të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam mirë shëndosh nga Meka në momentin më të vështirë dhe i shtyu banorët e saj në shkujdesje të plot? Kush i ktheu mbrapsht në dëshpërim Kureshët e Mekës pasi që e kishin gjurmuar deri në shpelën Thor? Kush e solli të dërguarin e Allahut mirë shëndosh në Medinën e ndiritur, e cila u bë qendra e rëndësishme të zhvillimit të Islamit? Qëndrimi i Hazret Abbasit në Mekë, duke qenë udhëtar, dhe mshuria e tij ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, informimi i vazhdueshëm i komploteve dhe intrigave dashakeqe të Kureshëve të Mekës në Medinë, të gjitha këto janë pjesë e indikimit të engjëve. Frymëzimi i engjëve ka vepruar në prapasken pas këtyre ngjarjeve. Betejat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ngazënjimi i pandalshëm paraqesin interpretimin besimshtytës të ajetit inni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Që do thot, unë do t'i ndihmoj me mijëra engjë. Ai, pra, Shah Sahibi ka shkruar më te në interpretimin dhe në shpjegimin e kësaj çështje. Ai shkruan: unë kam studiuar Sahihun e Buhariut rresht për rresht nga Mevlana Nuruddin Sahib, Khalifatul Masih i parë radhiyallahu anhu. Unë kam studiuar Kur'anin disa herë me dëgjim dhe këndim. Ai më tregonte se Nuruddini, pra tregonte për veten e tij, se Nuruddini ka bashkëbiseduar me engjëjt e Allahut dhe që sistemi i tyre është mjaft i gjerë. Janë caktuar engjëjt për çdo aftësi dhe fuqi të njeriut. Nëse aftësitë e të parit, të dëgjuarit, të prekurit, të menduarit, të arsyetuarit, të analizuarit nuk do të shoqëroheshin me ndihmën dhe bashkëveprimin e engjëjve të Allahut, ato do të mbeteshin të padobishme, madje edhe të dëmshme. Sigurisht të gjitha aftësitë dhe fuqitë njerëzore funksionojnë me anë të engjëjve.
shigjeta apo plumbi mund të qellojnë synimin nëse mendja dhe arsyeja janë të shëndosh dhe distanca është llogaritur saktësisht. Nëse vëmendja dhe përqendrimi janë të përpikt dhe njeriu është i fortë fizikisht, është vështirë të gabojë objektivin. Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu shpesh thoshte që engjëjt e Allahut janë të caktuar në shërbim të çdo aftësie mendore dhe fizike. Lidhja e engjëjve me aftësitë njerëzore pëson rënje dhe ngritje në varësi të gjendjes së tij të besimit apo të mohimit. Kurani famlart ka treguar numrin e tyre si 3000 në kontekstin e luftës së Bedrit dhe 5000 në kontekstin e luftës së Uhudit. Kjo divergjencë vjen për shkak të dallimit të situatës dhe kontekstit dhe rëndësisë së detyrës. Numri i ushtrisë armike ishte i vogël në luftën e Bedrit dhe më i madh në betejën e Uhudit. Andaj për shkak të rrezikut më të madh, ishte premtuar që mbrojtja e engjëjve do të shfaqet me numër të shtuar. Allahu ka thënë: "Wa ma nasru illa min 'indil azizil hakim", që fitoria e premtuar do të shfaqet përmes atributeve Al-Aziz, të plotfuqishëm, dhe Al-Hakim, të urtë. Këto atribute kërkojnë me përpikëri mirë përgatitje, mbizotrim të plot dhe stabilitet, dhe këtu të gjitha hallkat e fitores janë lidhur dhe kapur me njëra tjetrën. Këta faktor cilësohen nga vazhdueshmëria dhe urtësia dhe forcohen nga plani i pathueshëm hynor. Kjo është shpjegimi i zbritjes së engjëjve të Allahut dhe luftimit të tyre që ka bërë Sheikh Zainul Abidin Sahibi. Sigurisht engjëjt nuk po luftonin fizikisht në fushbetejet. Madje është mendimi i gabuar i disa dietarëve që mohuesit të cilat vriteshin nga engjëjt dalloheshin nga plagat për atyre që ekzekutoheshin nga sahabët, pra nga njerëzit. Sigurisht engjëjt kanë luftuar duke frymzuar dhe forcuar aftësitë njerëzore dhe duke mundësuar shfrytëzimin e tyre preciz dhe jo me shpatë apo me shëgjeta. Hazrat Yahya radhiyallahu anhu ka transmetuar nga Muaz bin Rifa bin ibn Rafi radhiyallahu anhu që Hazrat Rifai ishte ndër sahabët e Bedrit dhe ishte prej 6 personave të cilët kishin marrë pjesë në beslidhjen e Uqbas. Hazrat Rifai radhiyallahu anhu kishte thënë djalit të tij, Hazrat Rafiut radhiyallahu anhu, që fakti që ka marrë pjesë në luftën e Bedrit më gëzon më shumë se sa pjesëmarrja ime në beslidhjen e Uqbas. Pra për të ishte çështja më me krenari që ai kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit. Hazrat Rifah ibn Rafi radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në luftën e Gjemelit dhe Safain në krah të Hazrat Aliut radhiyallahu anhu. Sipas një transmetimi, kur Hazrat Talhai radhiyallahu anhu dhe Hazrat Zubairi radhiyallahu anhu u nisën me ushtri në drejtim të Basras, Ummul Fadl bint Harithi radhiyallahu anha, e cila ishte bashortja e Abbas bin Abdul Muttalibit, lajmëroi Hazrat Aliun radhiyallahu anhu rreth këtij zhvillimi. Hazrat Aliu radhiyallahu anhu shpreh: "Më vjen çudi që njerëzit sulmuan Osmanin radhiyallahu anhu, e martirizuan atë dhe pastaj vullnetarisht lidhen beslidhje me mua. Talhai dhe Zuberi gjithashtu bën bet me mua dhe tani janë nisur me ushtri në drejtim të Irakut." Hazrat Rifa ibn Rafi radhiyallahu anhu, i cili që i pranishëm ju përgjigj Aliut radhiyallahu anhu dhe tha: "Kur ndroi jetë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ne kujtuam që ne ansar ishim më të denjë për këtë kalifat, për ta pasur kalifat, sepse kishim mbrojtur dhe mbështetur profetin sallallahu alaihi wasallam dhe kishim pozitën më të lartë në fe. Megjithatë, ju thatë që ne muhaxhir jemi të parët, ne jemi shok dhe të afërm të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ne ju kujtojmë Allahun që mos na kundërshtoni në trashëgiminë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam.
Ju dini mjaft mirë që ne kishim hequr dorë nga çështja e kalifatit dhe kur nuk biseduam më për këtë. Ne ju nënshtruam kalifatit dhe e mbrojtëm besnikërisht. Ne pam që ndiqet e vërteta, zbatohet libri i Allahut dhe vendoset praktika e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk kishim zgjedhje tjetër veç se të pajtoheshim me të. Ne nuk kërkonim asgjë më tepër se ato. Prandaj ne lidhem beslidhje me ju dhe më nuk tërhoqëm prej saj. Por tani ju kanë kundërshtuar ata që nuk kanë asnjë lloj epërsie ndaj jush dhe ju jeni më të pëlqyer se ata. Prandaj na jepni urdhër se çfarë duhet të bëjmë. Teksa po fliste Hazrat Rifa bin Rafi radhiyallahu anhu, hyri edhe Hajjaj bin Ansari dhe tha: "O prisi i besimtarve, kjo çështje duhet zgjidhur pa humbur kohë. Mos pafsha kur qetësi në jetë, në i trembëm vdekjes. O grupi i ansarve, mbështetni tani prisin e besimtarve, ashtu siç kishit përkrahur herën e parë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pasha Allahun, kjo mbështetje do t'i përngjajë përkrahjes së mëparshme, megjithatë ajo e para gëzon e përsi." Pra, mbështetje ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Rifa ibn Rafi ndroi jetë në kohën e sundimit të Hazrat Amir Muavijas radhiyallahu anhu. Tani doa ta shtjelloj një ngjarje të cilën e kisha rrëfyer në fjalimin e kaluar, duke folur për jetën e Hazrat Amarit radhiyallahu anhu. Kisha treguar që Hazrat Amr ibn al-Asi kishte shpëkeqardhje dhe hidhërim për vdekjen e tij, për martirizimin e tij, sepse Hazrat Amr ibn al-Asi radhiyallahu anhu kishte dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam që Ammar bin Yasiri radhiyallahu anhu do të martirizohet nga grupi rebel apo nga grupi kryengritës. Hazrat Amr ibn al-Asi ishte i brengosur sepse merrte anën e Amir Muavijas dhe Hazrat Ammari ishte martirizuar nga ushtarët e Amir Muavijas. Shpeshherë ngrihet një pyetje që derisa Amir Muavija bënte pjesë në grupin e kryengritësve, përse ai përmendet me nderim dhe i kushtohet një pozitë e veçantë në literaturën e xhamatit. Së pari, sahabët gëzojnë një pozitë aq të lartë, saqë nuk na takon neve të shprehemi se cili sahab do të mëshirohet nga Zoti dhe cili jo. Kjo çështje i takon Zotit të lartësuar. Çfarëdo arsye apo keqkuptimi mund të ketë shkaktuar këtë ngjarje të rëndë në historinë islame, muslimanët kanë hequr pasojën e saj. Kjo pyetje ka ekzistuar edhe në mendjen e atyre që kanë përjetuar këtë kohë, që kanë ekzistuar në këtë periudhë. Ata me siguri duhet të ishin drejtuar Zotit për t'u larguar brengën që u kishte ngjarë. Të dy qenë sahabët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe tashmë i kishin shpalur luftë njëri tjetrit, pra Hazrat Aliu dhe Hazrat Amir Muavija radhiyallahu anhum. Ata i drejtoheshin Allahut për udhëzim në këtë mesala dhe ai me siguri u qetësonte zemrat. Sipas një transmetimi, Abu Duha ka thënë që Amr ibn Shergjili, Abu Maysara radhiyallahu anhu, i cili ishte ndër nxënës të shkëlqyer të Hazrat Abdullah ibn Masudit radhiyallahu anhu, kishte parë në ëndër një kopsht të bukur ku qenë vendosur disa çadra dhe aty ndodhi Hazrat Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu dhe Hazrat Dhul Qala al-Himari Abu Shurabil radhiyallahu anhu. Abu Maysara radhiyallahu anhu pyeti, si ka ngjarë kjo? Ata kishin luftuar kundër njëri tjetrit dhe u përgjigj, ata e gjetën Zotin e tyre gjithë falës dhe mëshirëplot, prandaj janë barbashka atje në xhennet. Këto çështje i takojnë Allahut dhe nuk na takon të lejojmë kësaj lloj çështjesh apo përçarjesh të na rrënjosen në mendje. Ngurtësia e këtyre çështjeve në mendje dhe luftrat në përgjithësi selluan hendekun e ndasisë midis muslimanëve. Ata që shohim sot është rrjedhoja e këtyre shkaqeve. Duhet të nxjerrim mësim nga kjo gjendje, duhet të përgjigjemi bashkimit dhe të flakim nga mendja gjërat që mbjellin përçarje. Njëherë, duke ju referuar kalifit të dytë të Mesihut të premtuar selam, kisha rrëfyer një ngjarje të Amir Muavijas
dhe dikush nga vendet arabe më shkroi që pse i isha referuar me nderim Amir Muavias, përderisa ishte prisi i kryengritësve dhe grupit masakrues. Duhet t'i them këtij pyetësi që rrëfimi i mëparshëm i ëndrrës duhet t'i mjaftojë si përgjigje. Falja dhe mëshira e Allahut janë gjithëpërfshirëse. Në vend që t'i kritikojmë të tjerët, duhet të kushtojmë vëmendje për të rregulluar raportet tona dhe për të përmirësuar gjendjen tonë. Mesiu premtues salam gjithashtu në disa vende ka cekur emrin e Hazret Amir Muavias radhiyallahu anhu duke i njohur meritat. Prandaj në vend që të diskutojmë gabimet e të parëve tan, ne duhet të nxjerrim mësim për tyre. Historia ka shënuar një ngjarje interesante lidhur rreth Hazret Amir Muavias, që gjatë kohës kur ai kishte shpallur luftën ndaj Hazret Aliut radhiyallahu anhu dhe mosmarrveshjet midis tyre ishin theluar dhe kishin arritur kulm, një mbret i krishterë deshi të hidhe në sulm ndaj muslimanëve, duke përfituar nga gjendja kaotike e muslimanëve dhe nga dobësia e tyre. Kur Amir Muavia mësoi rreth këtij plani të këtij sundimtari, ai menjëherë ja përsoli mesazhin dhe i tha: "Nëse me të vërtet ke kurdisur këtë plan, do të mendohesh mirë, sepse komandanti i parë që do të luftoj kundër teje me flamurin e Hazret Aliut do të jem unë. Allahu në mundësoft të jemi gjithmonë të bashkuar, të qëndrojmë besnikrisht këtij uniteti dhe përparojmë në virtyte dhe vepra të mira." الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر